Stacy, oggi mi leni che mi stai nel tifo. Sette che non diamo che mi provarni super super challenge. Sette e mi shon knaish si. Mami do sna thot per i sette kateror. Wow! Sepse si ju kemi thon atyre me një video se kemi bërë shumë kohë, ka kaluar shumë kohë se kemi bërë ata video. Ne kemi thon për 24 orë po mamit. Sot më takon mua, ti them 24 orë Stacy-t edhe Elenit. Beatrice-s i them çdo ditë, kështu që Beatrice nuk hën më këtë sot. Sot do t'i them Stacy-t edhe Elenit 24 orë po. E ku do të vi babi nga puna? Kur do të thjetë nga puna? Do t'i pyesim se do me bë pjesë në këtë video. Edhe po do të bëj pjesën, do i pyesim shumë gjëra të bukura, si po do i themi, do i pyesim edhe mamit këta gjëra të bukura. Për forca do të thoj po. Po, nuk mund të thot jo. Shikoni si gjasi na shiko. A, edhe dhe shumë thonë, kravatat i kemi rregulluar ne. Dushin e kemi larë ne, sepse nuk ka shumë sens. Nuk ka sens mi thonë mamit me rregullu kravatat si na ka pyetje ose me la shpin. Nuk ka sens, sepse këta gjëra i bën edhe vetë kur nuk i bëjmë ne. E po është ka ma lezet mi pyet me hikë me dale, me marrë me shopping, me marrë një kafe, me hikë me pi një kafe. Edhe tani mami ne mund të fillojmë me të pyet një gjë. Edhe ti për forcë të thush po. Filluam kaq shpejt. Po po, filluam. A, para se fillojmë, bëni subscribe te kanali jonë, bëni like, follow në Instagram edhe në TikTok, keni linkun poshtë kënë infoboxi. Edhe vjulej edhe screenshotin këto pritë të heshone. Djale këto, kjo është fashë jonë Instagramit, sepse kanë hapur shumë page ku bojmë finta se jemi ne, po ne jemi veç kje page. Ok, shumë bukur. Edhe kemi kje infoboxi. Po, jemi kombinuar gjithë të katër. Jemi veç kretë jeshile erët. Edhe të barë dhe poshtë. Kështu në Itali thuhet Verde Speranza, jeshile me shpresë. Edhe këtu do të vazhdojmë me jeshile shpresë që të gocat të rrinë sa më lartë me mbështetjen e juaj, se po i mbështesni aq shumë. Faleminderit për çdo gjë. Faleminderit shumë, i duani shumë. Jam shumë e lumtur, ndihem shumë krenare nga gocat. Po, po, e po, po edhe nga ju që mësillin krejt mesajet të bukra. Ju falenderoj nga zemrat të gjithve. Jemi plot me mesaje me pozitivitet. Nuk e di, jam pa fjal. Faleminderit gjithve edhe faleminderit të gjithë mamave që më shkruaj si Adele, si dukon. Kja del, ja del, edhe ne dukon mje. Ok, për atë një të mbytën këtë pjesën, ju duam shumë, por do të fillojmë me challenge. Faleminderit, faleminderit. E vërtetë. Mami, tani challenge, do të bëj atë challenge. Challenge. Tregoje librin, çfarë libri lexon Beatrice? Tregoje librin. Nuk do më na bë me fol mami, nuk do më fillu fare. Tregoje librin. Kësul kusha. Beatrice, do fillojmë video. Filloj me video. S'ka rëndësi libri se është tu lexu baby Beatrice. Ka rëndësi. No, s'ka rëndësi. Atëherë, ka më rëndësi ata gjëra se po pyesin tani. Te tani do marrësh telefonin, do të marrësh në telefon ndaj Elvin ose Carlotten. Edhe do i pyetesh, po me hik me pi një kafe, me bërë. Okej, deri këtu jemi mirë. Në rregull. Okej. Vazhdoj. Vazhdoj Bea. Ku është telefoni? He, hik merë. Shpejt. Ah, do shkita marrë. Po. Shem su. Stacy, shko me telefonin. Eleni, shko me këtë. O guys, jam tu, po ma e gjatë se mami. Pse je tu? Okej. Rikë. O zoti ma. Mas fuqëm. Edhe e O, Beatrice. Maj, mama, po të qëfar po prit? Ika. Turu. Stacy foli shumë për mamin, po nuk e ka pa vete. Sa është e vërtet, unë jam e në altë. Ma, tjera. Filojmë me sfidën e parë, që më pëlqen shumë. Okej. Edhe është Didjela, Elvis është në shpi, edhe të marim në telefon. Tutun. Baby me voce. Hola. Dio. Buongiorno. Buongiorno a te. Sei tu bo? Niente, sto facendo colazione, tu? No, un t'mora medal sot per caffè, desha medal me ju. Madonna, vale. Vabbè. Dove vuoi andare? Ma oggi dici? Sot, tani. Jemi bogati edhe desha medal me ju. Dove siete? Tani per momentin jemi në shtëpi. Ah,
perché noi stiamo mangiando. Pohani? Ah, ok. Sì, sì, abbiamo già finito adesso. Va bene, Rego. Babi. Non è Babi, è lo zio. Fai zio, ciao. Va bene. Dai, veniamo lo stesso, anche se non mangiamo colazione. Quindi, venite, vi aspettiamo? Sì, sì, dove ci troviamo? Giù, sotto casa mia? Hade. A dopo, zio. Oh, bravo, hai vinto perché stiamo facendo un 24 ore, sì, quindi io dovevo dire. E stessi lì mi hanno obbligato, mi hanno telefonato e mi hanno detto che colazione con te. Va bene. Ciao, non ritardate. No, no. Ciao. Ciao, ciao. Edhe sfida parë hiku, gjeni tani po vi, edhe do hiki me hongër me kesin. Si shkojmë para sfida, ke sfida parë? Këtu vdesen për kështu sfida, medal. Ke vdes medal, po mrapa na jep fajne, unë s'ka më ko për mua. Po e thot veç kur mërzitet, sepse ka ko për vete, nuk di që fa... Me pastru, me la. Mama, sa herë, atëherë, no, kur e kanë pri, ku e kini bo, pse dishe medal? Pse keni bo i vit... Kemi bërë për vjetarin e martesës, 18 vite e martesë. Kemi bërë, edhe... Edhe unë i thash, mami, ti me babi ndalni e dilni këtë me Hunger Dark, unë me Beatrice me Leni rrimi në shpi. E mami, jo, unë gjahora. Po del s'ka gjo, ha, që e tanto një herë vite... Sepse unë nuk më bazema të dal, vetëm me bashkëshortin tim, me babin e sisit dhe të Elenit të Beatrices, të dal të haj darkun edhe gosat në shpi. Këto nuk mund ilqen sepse të nese më nishe në shkollë, u bëshim vonë. Ne të marshim McDonald, të ishim kasht e lumëtur e me McDonald, me Beatrice. Po ju jemi të lumëtra, për mami me babin nuk mund të të han darkën pa ju. Wow, vale. Tani ne vjulejme dhe sa ti Daja Elvi. Shifemi pastaj. Qështura, mam, shtejte. Ate e guys, kemi përgatitur edhe robat e babit, si mund qikoni. Gjinsat e bardha si muam, edhe Leni, Zara, edhe këtë fetën këtë në qërje shile si ne. Si ne, këshu që i guarë. Me vërte familja ma bukur e YouTube-it. Që me vërte guys, do të kombinoj... Beatrice! Poshkan, Beatrice, këpucat, hishe. Dove sono le shoes? Where is the shoes? Where is the shoes? Baby? Bea, where is the shoes? Bea, cosa sono queste? Cosa sono? I thir shoes tani, jo mo scape. Shoes. Bea, c'è janë këta? Ka turp tani, nuk e thot. Vabbè. Kështu që kemi përgatitur edhe rrobat e babit. Babi nuk e dinë. Nuk e di, si do shkoj kjo ditë sot? Babi, po të prisim e një surprizë shumë e bukur në shtëpi. Tanto do thot po, sepse babi, neve gjëra na plecon gjithmonë dëshirat. Vërtet, kini do thot sigurisht po. Jemi gati, Bea? Po! We are ready! Yes! Woo! Let's go! Poshtë e komentat, family zilfo, sepse... Family zilfo, ose dhe për qëfar më të ashtë të këmë dhejme? Në do të mbi në vend, sepse du me bo një emër të bukur me familjen. Po jo familjen zilfo, sepse du në me ndryshu pak. Nuk e di, do të mbi në vend. Do të mendojmë. Po. Tutu. Mirë me njësi, Daja. Mirë me njësi, Karli. Mirë me njësi. Kalur me në morë dhe tani, shikoni si jemi. Mami me Beatrice në prin, unë me Lenin këto, edhe... Se do ikim këtu afrë, kështu që se morë makina. Kam frikë sot. Why? Pse? Gjesi, po në duket se koha nuk po në mavë mirë. Në duket se ka përtarë me rashi. Vërtetë? Gati, është gati. E, koha. Mabe. Mama, që farë i të bërti? Unë përbëj papu në Beatrices, edhe këtu
Të bëjë fotolete pak më shpullë për juve. Jo. Se jo? Atere. Ne tani asgjë. No, asgjë të duke kam kushë. Ne duham të ordinojme McDonald's nga delivero. Për ty është okej? Pesë që po. Okej. Okay. Se kështu do të bëjë shpisë, kuzhinë, sobën. Kështu do të bëjë pjesë për dorë gjelek. Le, shumë bukur. Kuptove? Po, ti ke kuptuar çdo gjë nga jeta. Quindi, za të gatuash asi gjë, me fterën, okej, mos e ta vëj më. Te vëni vetani. Po, veç pa për Beatrice edhe jene vetë. Tani do marrim McDonald's nga Delivero. Ti çfarë të marr? Babi e dion çfarë të marr. Çfarë do marrim? Shpresojm ta mbërë më bërë sepse no mama je me fakt më duket si. No si je me fakt fare shumë no mama je me fat se nuk po torniamo presto si mund të lexoni edhe ju a ti ke ordinoj atje po skina makinën e vërtet pse e ka marr babi te puna. Mami ka ordinua kapërositur një vende me një restorant që ka emri nga Leone, ku hajet peshkë, hajet qumë gjërat e bukra, gjëra plajji, sepse McDonald's është edhe vonë, edhe nuk ka venë, është rashi, edhe ka shumë rallë. Atere, me hi ka të me mërë me makine, bojemi vonë, edhe hi kora 2, është ora 1 tani. Me horë mrenda nuk mundemi, me horë jashta ka ngrim pasë, me horë nga jashta sigurisht nuk ka vend sepse janë 2-3-4 tavolina pak fare. Edhe është rashi. Po, si ju kemi thonë. Edhe kemi mas mu bëvan, mas me bëvan, po presim babi se po këthjet nga pivuna, bo e dushet, veshet, njësoj si ne. Edhe mrapa do hikim të kje restoranti këto Galeone, se do ja tregoj mrapa qëfar do hajme, edhe mami do haja ta qëfar do e themine. Sigurisht. E, pëse s'këna hikte McDonald's edhe atere ta bëjnë kështu. Po presim babin, në tanë të leon me linë do bëjnë disa rile për Instagramin. Bja për sërisë, hikni me në bëjnë follow. Qa babi! Qa shpjes? Shikoni sa bukra që jemi. Bea? Atere babi, te se tani kja rritu nga puna e ndo buke po dusha? Ok. Atere, orë me Lenin, kemi fillu, orë me Lenin me mamin e dhe Beatrice, që sëtë mjes kemi filluar këtë challenge të. Mami do të në thotë për 24 orë po. Ti do me bërë pjesë. Shikojme, ma që pjesë. Ne do të pysim në diqka, ti do të thushë po. Te pyetëra? Shikojme. Va bene. In tante të përro do veshë... Jo, të shi ti do të thushë, po se jo? Ti, po the... Po pranove, do thush po. Kur të kështu, do me thonë që është po. është po, e? Edhe tani babi do të ndrojë, sepse kemi bletë edhe ty në robat si ne. Gjinsat e barda, felpen kështu. Që gjinsin me Gjoelin edhe këta mami e ka bërë. Kurse tani do hikim, mami ka përnotuar me një vend, Galeone poshtë. Edhe do hikim e hongër drejta në aty. Va bene. Okej, shikoni. Atjere. Gjinsat edhe felpen. Njësë si ne? Po më lava Beatrice. Po. Një baby. U kemi rifugju këto. Riparuar, të poshtë. Po guys, janë tuna, imagino, kur kemi hikë me hunger me Jason, krejt tuna pasë, pëse dukshim një bandë. Cheerleader. Cheerleader, ose ta frite. Ata kalçatorit, se losin futbol. Edhe dukshim ne ata, krejt tuna pa, unë me kompjuter, me aparate. Dukshim disa vipe. Si du t'veshim disa klipe. Vip kukarej. E po. Oke, tani do hikme të qike restoranti, do shikojnë kusht në shikon. Këtë. Po presim babi, shpresen gjej parking. Sepse s'ka me vërte. A edhe këtu afrë s'kishte si mund qikoni. Edhe tani po shikojnë. Kuelle. Bea, shi o felpa, kuelle felpen. A kua.
No, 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 no. Ok. Babi, tani me hik në shtëpi se ti ke tani sfidën ti ke pranuar. Vërtet? Okej. Duna konfirmë. Okej. Babi e ke pranuar sfidën apo konfirmo bene? Mirë, ngopëm barkun dhe se hikim. Okej. E, tani s'ka lezet me hik në shtëpi sepse detyrat ti kemi bërë për nesër. S'ka lezet se ti edhe mi bo, s'ka lezet se ti bosh ti. Me bo kafe, ne nuk pim kafe edhe këto gjërat mund ti bëjmë edhe vete. Gjëra se nuk mund bëjmë vete. Ja, shopping edhe në blitë. Quindi, e me që më kjenë. Tensiona. Quindi, magari për para ti kim në Modena, edhe këtu do të thushë. Po. Po? Po, të tane. Ok. Modena do hikim, apo do qikojmë. Po me blitë. Shofim se që bëjmë. Shofim se që bëjmë. Ok. Ha, se dra s'ka lekë. Po, do t'i blesh. Ah. O, thoi po, o, thoi jo. Do e zbuloj më vonë, do e zbuloj më vonë. Se çfarë do ndodhi, rrini këtu me ne. Do të diskutojmë në makinë. Se mi? Babi? Babi është në dakord. Gozët nuk i ka thonë si një jo. E vërtet, babi na pleson gjithë mund dishire të edhe si jo kemi thonë. Sot i kom thonë po, gjithë mund i kom thonë po, për sot dhe hikim ka bërë. Sot? Ah, ka të shkonë ju, lumë si ju. Që do një do i blejmë? Familja Zylfë. Je vetëm sot, për gjithë mund. E vërtet, është e vërtet. Babi na pleson. Është e vërtet. Që këta këpuce i kemi thonë, mami na ka thonë jo ma shumë se 100 euro, babi na ka blejt 200 ma shumë, edhe i na ka blejt edhe 600 euro të dyja, edhe këta na ka plecuar. Kemi hik me morë telefonin, aparatin, këtë gjërat. A fut në makinë se do në lak? E vërtet. Lak kërë, jo, jo në prilë jo. Go, go, go! Bye! Go! Qa pas kishe një umër me i mush me njën babit, ma. Ame unda, o, mare, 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 me bu më bujna, mare, mare, mare. Tani po hikim, ka do hikim? Ku do një jumë? Tani do të mendojnë ka me hike, sepse këto ishim në qendrën e Modena edhe kreti shanat ishin mjëdhe, aje për kucat ishte mjëdhe. Vetë Zara ishte hapur, po s'kishte gjënat bukra që e kishte këta fel pa këto se kemi ne, ishte një ngjyrë fluo që ishte. Marroncino, kafe. Ngjyrë e kafe. Vabbè, kishte këta ngjyra se nuk na pëlqen ka shumë sepse kemi këto ngjyrat edhe na mungon shikesë na ka blejt mami. Edhe kredi shanë të ishte mbyllur, edhe
edhe është ura shumë shi. Si mund qikoni jemi lagur krete. Edhe felpat. Po. Atyre guys, arritem te Grand Emilia se është një shendre trektare. Edhe tani do marim, tani do qikojme. E sepse atje te Modena kemi provuar një par puce, Air Force One, Total White, por si me thone. Nuk na përgjigjin shumë, se ishin e model... Ishin e... ata klasike, edhe nuk ishin kaq të bukura, por tjera të tamat nalte ishin shumë të bukura, po mua me bishin të vogla, por se Lenit e po të vogla. Të mëlaja, edhe Lenit e të mëlaja, edhe i kemi lone, edhe sepse nuk ishte numër. Tani do qikojmë po i gjejmë këto, ose mund të gjejmë diçka tjetër të ndryshme, nuk e dim, tani po qikojmë. Është plotë, sepse se nësë është ura shi, bin kretë këto se është një qendre tregtare dhe nuk bjen shi këto sigurishte. E, sepse, si u kanë thonë, është ura shi, edhe është plotë me vërte. Po vje maskerine, se mra pa në thojnë gjonë sigurishte. I blem fucat. I soni. Falimderit. Po të shi që doni. Media word. Media word, që doni ke media word. Media word. Giro, giro, ve giro. Vetëm giro, eh? Jo, no, no, giro, giro. Mra fa, boni ju që fardoni, po ne duna giro. Tete djetë. Është ora tete djetë, dhe të mi të një tregojmë kucat edhe fetët. E dhe të si kemi marë. Edhe sigurisht challenge që akome nuk kemë borruar këto. Sepse me mamin kemi do të hajmë dre, e po drejtën qaf, Stacy. Do hajmë darken edhe këtë kemi me mamin. Mra pa, kur të mbarojmë me hongër darken, do t'i pisim me një gjo babit. Se babi nuk do me bon këtë gjo, po thot jo. Po, do e zbulojme ma bon. Ani do vju të regojme qarë kemi blejtë. Kemi blejtë disa këpuca edhe disa felpa. Shumë të bukë. Një, dy par këpuca, një për Eleni, një për mua. Kja është joti. E kja është Eleni. Janë Converse platform, po janë shumë komode, guys. Ja konshilojmë shumë edhe nuk kushtojnë, e asë shumë. Më vërtej ka shikoni, janë edhe, që nuk janë, që janë edhe bukra, nuk tipu shikoni, okej, shikoni, janë shumë të leta edhe janë shumë komode, duke të si me shenë, bu, më vërtej, zdimi, ima një mena ta squishy, për zotin, janë si me shkelata, janë shumë të komode, janë edhe të nalta, na bojnë edhe ma të nalta, krete zezë. Se ne jemi shumë tulta, tulta, po, janë shumë të bukra.
po 1903 fizojme pa lidej të marrë dhe babit edhe mamit edhe mrapa me një dishane se këtu të grande milja ke eme qëtu Fabri e kemi blej dy fetë pa kjera Ferragni shumë shumë të bukra se deshim ka shumë ko si ma e një mene ja kemi pas thonë edhe të video ku kemi back to school with kjera Ferragni edhe se dini kjera Ferragni është idulli jon edhe sigurisht do e kishim një gjo me e veshur edhe kur të afro është të afro edhe ditë lindja ime e jon 8 vjetor, 28 vjetor edhe imaginoni pak çfarë do bëjmë. Comunque, kemi dy felpa, vabbè, kontrine. Te mai e kështu, on e janë këta, janë kërte zeza me syrin edhe yllin. Shikoni këtu vabbè, brendive të Chiara Ferragni. Kemi kartelinën, po na kanë hedhë shpimin, sepse do e mashin ata. Po e kemi te prit. Babi ka marrë sfidën, që është sfida e fundit, për babin, ma pa ka edhe mamin tjetër. Lejve dhe bibi! Për këtë sfidën, babi nuk besoj se e do me bo, po do të boshë, Do të provojme me ja bo me bo. Lejve dhe bibi! Do të apshë Instagram. Një akant Instagrami, një profil Instagram. Baba! Beatrice hapi Chiara Ferragni në hiku të rrida. Oh, baby. Ja. E theve si ne bo? Do të me hapa ti. Atëherë, do të pranosh. Po më thënë gjithë? Nuk shko, ke thonë po gjithë ditë, u bo në gjithë ditën të shpinëzu lek të thonë po, ta një për një Instagram. Po me hapa me në bo, si po. Po ti hapi e. E ti bo follow e rësa po ma zvejgjo, ti ve veç gocët e tuja, gruën tate, fleksoje. E dhe motorin te. E motorin. E dhe makinen. E motorin ma shumë. E infatë motorin. Po mje, e hapi. Ku e ke telefoni? E li hike me e telefoni? Hike, këto, vaj primi. Primi, tini për muto. Në mama. Ok, leja. Në mama. Babi ka kantin e ju i këtu, vira? Po. Në mama. Dhe mrapa do ju lej link në poshtë info boxi edhe hik një bëri për të follow, babi. Ok, babi, është... Po, babi. Oficialmente su Instagram. Është këto, babi, në Instagram. Hik një bëri follow, ju lej edhe link në poshtë info boxi. Babi, ta lejnë publik e profilin apo... Bati 5. Mami privata? Burim në Instagram, se asë i herë nuk e ka desh Instagramin. Suksese. Brava Eleni, brava Stacy. Kam bo vetëm për ju, shi. Guys, kjo është edhe ma shumë për ju, sepse është për videon edhe babi e hapi. E babi, e do privat profilin apo publik? Vaj, publik, është të zisi. Po së fregjeri. Publik, e? Së kjenë shme më qefë. Gjera ma e rëndësishme është me hikme për follow Stacy e Reni Zifo. Vorrei ordinare un mezzo metro di pizza, per favore. Sì, la portiamo noi a casa? Sì, se possibile, sì. Certo, prego. E allora, metà patatine fritte? Sì. Possibilmente dopo cottura? Di pizza. Di pizza. Ok, andiamo a vedere. Una chips. Ulu. Edhe sfide mami të mbaroj këto. E pas ke mba pak të ndryshme. Ja, sepse këte bokin gjysme në kësho, sepse sa në kemi ndrysho pizzeri, nuk e kemi marrë kë e marrëm gjithmonë. Edhe zakonisht të bëjnë gjysë, kur i thuj gjysë patate, edhe gjysë në salsiqe edhe me qepë. E një. Ok, beja nuk të lemë folë. E një. E bëjnë gjysë shu. E një. Ok, beja. E një. Kretë e joti. 3. Atere, guys. Si gjithmon edhe në këtë video, erdi momentin me mbërë videon. Atere, mami, babi, si ka qenë kjo sfida? Shumë e fortë. Shumë e fortë. Vështire, easy. Ja, ja, nuk ishte shumë e vështirë, sepse ne jemi mësuvit e më gjithë po ju. Ma shumë e lagë, shio, jene vërgja tjene. Ej, shio në mërzi, ku qik edhe ato filpat e Chiara Ferragnit në... Pa nësën. Hajt. Dajt.
Tikzoni. Faleminderit. Faleminderit mami dhe babi, ju duam shumë. E baba, tani mbyll një ju video, hajt. Like. Çfarë themi ne gjithmonë? Very like, videos, subscribe, ndihmoni gocat që të rriten sa më shumë. Edhe ku shkën 60k para datës 2 tetor, nëse arrin 60k, unë do bëjmë flokët roz. Quindi Instagramin dhe Instagramin e babit që i linku poshtë info boxi edhe ta Tonin kemi Instagramin bashkë unë se bashkën me Lenin Instagramin të ma Teta Valis edhe Beatrices Teta Bobi Mami now look at this e bërgjët mëmbe ok edhe Instagramin e Baby Beatrice se në këtë moment është të bërë pak rëmuaj që të poshte? Vabe, ta lejme tani, ne ju puthim të shifemi me vidin e radhës se do jetë akoma me bukur se kje se si ka fshim miru pafshim, babi miru pafshim babi shlof e vërtet, babi shlof sepse kam barua ka u ka zhjuar në dy të natës edhe ka rritur në shpi në orën 13 e gjys gati po e mra pa kemi dalë shpejt edhe s'ka flejt gjumë fare quindi edhe ne guys të shifemi me video në radhes se tani për këtë video ku dhe vejm nuk e di, do i shikoni edhe të shifemi video në radhes ju duam shumë, bëjni subscribe masaroni, ne ju duam shumë love you so much and bye bye hëtë vanim bye bye oh mamma se ok batti 5 hatani se io partete se io c'è anche la e che mi sembra che mi mangi.